Shumë shpejt, Bira Tirana do të ketë një imazh të ri. Pikërisht prezantimi i linjës së re të prodhimit ka qenë një nga arsyet që prodhuesit e kësaj bire kanë marrë pjesë në panairin Agrobusiness 2003, ku ekspozojnë prodhimet e tyre me origjinë bujësore 70 firma nga vendi. Një prej drejtuesve të fabrikës së birës Tirana, Enea Janku, gjatë një konference për shtyp dhënë në ambientet e panairit, shprehet se për të plotësuar kërkesat e konsumatorëve të cilat vijnë në rritje, kanë menduar të rrisin prodhimin e birës Tirana. Ne me shumë kënaqësi do të njoftonim se të gjithë tregtuesit dhe konsumatorët e birës Tirana, se gjatë kësaj vere ne do të rrisim kapacitetin prodhues të fabrikës sonë, falë përfundimit të një investimi prej rreth 10 milion euro. Tashmë, Bira Tirana është shtrirë në gjithë Shqipërinë, falë një menaxhimi shumë të mirë të stafit të saj drejtues dhe një sistemi marketingu i cili është në përmirësim të vazhdueshëm. Janku ka njoftuar se vetëm këto vitet e fundit kanë rritur ndjeshëm numrin e punojësve të fabrikës. Por me gjithë sukseset, prodhuesi birës së kryeqytetit ka pohuar se kanë hasur dhe në mjaft probleme, si furnizimi me energji elektrike dhe ujë, taksat e larta doganore të lëndës së parë, si dhe konkurenca e pandershme. Për korrigjimin e këtyre problemeve, Janku ka kërkuar mbështetje më të madhe nga shteti.